Vajza, ku lindi koronavirusi? Së di, mendoj nga njerëzit që janë shumë pa higjienë, nuk kujdesen, të dhe pak. Ky është film tjetër. Bështë? Po, por s'është për qeshur. Si pas me mendoj me që me kim ishte, dhe më thënë ishte e para që u përhat, mendoj se ka kina e dhe për në Shqipëri. Erdi. Kina do më thënë. Nuk e di dhe nuk intereson. Duhet të interesojnë fakt. Pacienti zero. Her 2 pi rën 4 orë. A djerët. Ku blen ashtu ti, buk? Nga njerëzit. Nga truri njerëzit. Nga truri vjen gjithë shka po ta mendosh. Madje edhe pranë vera. Apo jo? Me të dëgjuar e kam kina kinezën. Kinezën? Unë. Ti? O bëshë? E keni këtu!